ringjallë e rizimi, kush të rafin gazin me këta. Ringjallë të opozitës. Se gazi ka të dhëna që do kërkoj dorëheqje e doktorit, kamera që aty. Kur them gazin e gaz, aty gazin në tjetë. Aty është vdesësh gazin, të fakt. Se nuk flet asnjëri. Dëgjon. Unë më shumë respekt. Kur thua gazin, e kujtojmë gazin e degës, vlla. Po ta them për e të parë sot. Unë më shumë respekt. Aty është kamera, them që ti. Shikojnë nitën. Shikojnë nitën, pse. Po jo më se duhet të jesh. Se nga ligji. Unë më respekt kam për Flamur Nokën, Albana Vokshin, gjitha njerëz janë të sinqertë dhe thonë, unë jam vdekje me doktorin, më ke quajnë fare parti politike, me quajnë një shoqat. Unë vetëm për një kam respekt, prioritën, vlla. Për ata kam. Unë vetëm për prioritën kam respekt. Jo, pikërisht, unë për këta s'kam respekt. Unë prioritën kam respekt. Për këtë kallëp, që janë hipokrit, që kërcejnë vallet e doktorit, edhe pastaj bëjnë si qytetarë të pavarur. Patjetër. Që bëjnë kështu si tipa fancy, si kur vim se demokracia në PD, dhe qepin gojën sërë që ka një debat, unë për këtë kategori, kjo kategori ka shkatrur PD. Hipokritët. Kjo është e vërtet. Kurse ai që është vullnetar, i shokut e nverë, është në të drejtën e tij të çmendurisë. Pikërisht. Po pra. Po këta që bëjnë sigur janë demokratë dhe qytetarë që janë të ndryshëm. Për ta shkoqur. Su ka drejt flamuri do të rajta në gjë. Edhe një sfond kuqezi atje. Në vend po. Është pak a shumë, ai trekëndshi i prerë. Është flamuri anarkist. Gjokullaj ka një duket pak si Trotski. Gjokullaj ka një histori bashkëpunimi televizive me mua dhe jam shumë është një personazh e kam nuhatur që është një. Po kjo që ka thënë Gjokullaj ka shumë si për një gjë. Mund të jetë moment historik. Unë do të dekriptoj se ka përdorur një gjuhë. Ka përdor një gjuhë shumë të maskuar për shumë të qartë. Ajo është gjë shumë e mirë. Është kërcënim për gjykatën. Jo, po të mendojmë dhe të kundërtën. Një sekond, ta morë edhe një të fundit unë vazhdo. Luhet para me vulën. Si përfaqësues i ligjit, Gjokullaj. Jo, s'është i ligjit. Si. I ligjit është prokurori. Ai është mbrojtës. Fal, mbrojtës i ligjit. Më mirë akoma, si mbrojtës i devotshëm ose i përkushtuar i ligjit, ai e hedh këtë në media pikërisht që të filloj të shpupuritet kjo gjë, edhe të mos Unë mendoj se kjo është gjë e mirë. Biles unë uroj që të rrihen aty brenda, në procesi shpërbërjes të përshpejtohet, edhe do ishte gjë shumë e bërë dhe njerëz do kënaqen, mas 8 janarit kemi edhe serinë e dytë, po tani ne kam brenda llojit. E kupton? Edhe vazhdon derisa të shkërmoqet fare. Shikoj se dje ishte edhe një qershor. Ajo parti që qenë antar dhe eksponenti PD-s. Keni informaciona kush janë tradhtarët apo tradhtarët? Se jemi në televizion tani duhet të jemi valla. Po dalin grupe tradhtare ose tani. Po jo, më kjo është teorike, më thonë jemi konkret valla. Para punës aty ka nisi problem madh. Patjetër. Emra zotrike. Një sekond. Aty ka nisi problem për ata që kërkojnë rinumërimin. Sa nuk është gjë e pakët. Të akuzosh komisionerët e PD-s, deputetët e PD-s, kandidatët, që janë vjedhur vota, kjo tregon që partia jote vjedh votat e një dha një dorë Rama, aty bashkuan votat për bumuri. Po bashkan për bashkuan votat parlament, no. Po edhe këta kanë vjedh votat e kandidatët PS-s. Ti mos e qepi gojën Rama, u dha orën mbylli gojën mos e zgjasim më. Po qarkullonte zhej këto ditë në rrjet qarkullonte një video bardhezi. Është pak tronditse deri në llaktar është ku triqet zvarr një djalë i ri Blendi Gonxhe. Dhe goditet në mënyrë çnjerëzore nga ata që më pas kërkonin Shqipërinë madhështore, vlla. Po më valla donte. Ai donte të ngonte progresin e Shqipërisë. 96 ka histori, druri, Blendi që kërkoi pasaportë. Është vetëm ai se gjithë socialistët e kohës pengonte procesin në 90 demokratizimit të Shqipërisë. Po ja, pikërisht ta që duan të bëjnë Shqipërinë madhështore dhe në fakt po bëjnë Shqipërinë, po edhe Shqipërinë nevojtore.